Polici bën heroin hidhet nga 12 metra lartësi me grua në krahë për ta shpëtuar atë nga zjarri. Një polic në Rusi ka bërë një veprim heroik duke u hedhur nga një ballkon të paktën 12 metra i lartë duke mbajtur një grua në krahë për ta shpëtuar nga zjarri që kishte përfshirë apartamentin e saj. Kamerat e sigurisë kishin kapur momentin kur rreshter Maksim Kravchenko, 24 vjeç, vendosi të lëshojë nga pallati në Moskë, Rusi. Ata të dy arritën të binin mbi një pirg dëbore dhe mbijetuan pa pasoja për jetën. Raportimet vendore thonin se gruaja 36 vjeçare e quajtur Ekaterina jetonte në apartament me të dashurin dhe qenin e tyre. Ajo është tashmë në spital me një frakturë në kavilje dhe disa lëndime të lehta djegje. Rreshter Kravchenko kishte dëgjuar thirrjen e saj për ndihmë dhe ishte ngjitur nga shkallët e zjarrit për të arritur te Ekaterina. Kolegu i tij Vladimir Skopstov tha: "Ai e mori gruan e cila nga kishte ngrirë në vend. Në fillim po e tërishte, po kur nuk mund ta tërishte më, e mori në krah dhe u hodh bashkë me të, pasi nuk kishte rrugë dalje tjetër. Megjithëse dëbora nuk dukej e thellë, ajo i shpëtoi të dy të lëshuarit."